Sí. Que sea. Sí, que sea calor. Que sea. Sí. Sí. Perdón. A jeni lodhë? Në të vështërsi që t'jep jetë, atë që amë të lodhësh. Kjo? Po, kjo është. Qa bje jashtë, bje brenda, e tera me plasmaset aty janë si kam hequrë. Kjo është e gjitha, është e pjesa më e tarë, ajo është akoma më e rëndë, më e rënuar. Kjo gjendje është këtu, edhe fëmijët në mëngjeset ngrihen, ikin pa bukë, vinë. Edhe në darkën që bjen gjumë pa ngren. Edhe kjo kasolle që bje jashtë, bje brenda, edhe kur frynë në një erë, këshu ose në të qatë themu në një stuhi. Ne e marim atë plasmasin dhe ikim aty për jashta, të hobori, me të dy fëmijët edhe burri që është gjithë mur të katërt aty. E njëjta situatë, prej 17 vitesh, as buk, as gjell, të kjo fshat që jemi neve nuk ka as punë. Jemi shumë në gjendje të keqe, shumë, gjendje vështirë, katastrofe madhe. Jetosh në një ferë, në që të themuna, në këtë vend që këtu nuk jetohet. Me plasmas më blojmin, dhe që bjeshi, dhe kur e shfto që nuk ka shi, me plasmas e hynerë që ma tanë se ajo ande e shemur, të avani komplet, edhe hynerë e shfto që ande dhe me plasmas rrimë buluar tërkon, tërdimri në dimri. Tërdimin mbuluar me plasmas. Sa unë isa një dit, do të veja të pyqa lumë një dit. Vetëm ka në bajt më kësien. Ok, mos në ndohë, mos më ndohë. Mos më ndohë gjohë të këshia. Vetëm për fëmijë, se mu nuk të isha në këto botë. Asë një dit nuk të jetoja. Se këshu nuk rrjetë. Ju lutem, po patët mundësi, së kur dhe një dhomë të beni, nuk duhet më shumë, vetëm një dhomë që mos të rinujtit, pak të se do paralizojmi, do vdesim, do ngrim këtu të kjo kasollja. Shumë në qërë moshe i? Goca 16, shumë një 15, janë të veqen, i kam qërë në shkollë të dy. Janë mirë me notë, a? Po, janë shumë mirë. Bravo. Janë shumë mirë me notë. Me gjithë se në kushtë e shumë vështirë? Po, mësojnë atë shumë, mësojnë shumë njerë, ajo di dhe gjurë në huajë. Bravo. Dhe atë e di ujë. Mësojnë ka qefë, duhet dhe e mësu se me mame, dhe po, unë nuk kam lekë që të atë qojë shkreta. Nuk kam ku të atë qojë. Janë në këtë gjendje ndodhe, mëna, në këtë gjendje ka të vështirë. Sa toja të vija lupit me kokë në bytë që më t'i brenda, mos vije me fëtu. Ja, nëse thuj më ati, pjotë, e lam që nuk do me nosh më bare, rita një. Do bëjmë pa mundur në që të bëjmë idiotë. Njerë vjetë shurri në shkolla, i shkreti, o mame duha bukë, bukë s'ka dhe bukë ka bukë dhe mund. Ikën i shkreti në pëllakit, po i dha në njerën e ka pëshin bukë këtë njëgjit, po se i dha vjen bje poshtë aty në krevatët. Me shëndet janë njerë gjithë pak të në të? Quni e shi smur me asëm. Edhe unë e smur jam në sytë, po dhe nga temësi. Edhe për aperim, tha, i po s'kish jam lekit beja për aperim. Edhe në që dodhemi në këtë situatë ka që të keqe, a i donde të dvartë e vetën, militar. Kush? Burri. Donde të bytë e militar, të vërisë e vetën. Pasaj e thira vlesrit e këtita, e rëdhën ata mora një shumë një copë thika ty që i prej militarin, i tërhoqim gjuhën, se t'i shivonuar dhe pak neve një po e i ushtuk nga kjo botë.
Ja, te kjo druja këtu. Vuri një copë litarë këtu e i, kështë bërë gati edhe. Për të mbytur. Për të varo me litarë këtu në këte, në të drunë këtu. E lidhim me janë dhejtë këte që mos të zhuja, që të mante peshë. Ose ishte me trupë këshu i rejnë të aji edhe një të lidhur litarë dhe ati edhe këtu. E kështë ven këtu vetë ku e petë këshu që po mbytej. Atëhere u butura me vrapur dhe bërtita, pasaj erdi e i plaku, pasaj erdi e ty mori dhe të shurën të tjerë, mora dhe një thikun që i prem litarin, ne kemi tjeku të zvarë, u beti tërbaldu me tërlerë. E tërhoqim zarë, hodhëm të ka kravat atje si që pa t'juven, atje në dhe i tërhoqim gjuhën atje. Tu në të shkunda atje, pasaj i hodhëm i vume që kafe të kunda, që të përmende, pasaj u përmende, përmende, që do për të shvdish njëherë. E vetëm për këtoje. Mos u mërzit. Se do bëjmë më të mirë. Faleminderit. Shpresoj të bëjmë një gjë që gradualisht i harroni këto halle të mëdha. Qofse shqiptarët dhe ne bashkë me to, do na krijohet mundësia. Ty të vjen më mbarë ke këtë tokë që ketë ndërtojmë shpia, po të marim një apartament në qytetë. Më se e më mirë këtu, këtu në fshatë ku jam. Ndjesh më i lecu me këtu. Po më shu se e një vendin më mirë këtu se sa në qytetë. Përshtatësh më shumë këtu? Më shumë këtu në fshatë. Qofse këtu ke toka jote, do të kesh i shpi të mirë. Po. Do t'i harosh halet, edhe e tjetër do shofim lotë gëzimi, apo jo? Po do t'i haroj halet komplet. Mos qaj mo tani, mos qaj mo, pasit. Mos qaj mo tani. Shpresojmë që thirrja që do bëhet, do arrinë me realizu. Ju falenderit. Andrën shumë vjeçare të saj. Shumë falenderit. Do shihemi së shpejti. Dy pajzet ora, tani duhet vinë ata. Erdi kjo ditë. Ne shkyr Zotin që erdi. Ditë më lumtë se sot. Sot është dita më e bukur. A prisni miqë? Po, pres. Jam i serdhët. Si duke? Kaloni mirë? Sa bën? Mirë? Mi serdhë, ti duke. Jemi bashkë me disa miq patjetër. Si je? Jemi. Në basë saj që jemi takuar, që ishte e vështirë në gjithë. Folëm ato që folëm, sot kemi ardhë, sot s'ka mu asë lotë, sot do shohim gjëra më të mirë. Kemi ardhë me sidin, si që ishim më të ditë, po kemi ardhë me disa miqë që na u bashkangjitën, është miku jonë, jeton në Gjermani, por është i Kosovës, prej shqiptarisë madhe. Djali është tu, djali i Ardhiut, shqiptarët tonë të ndërruar nga Kosova, po që jetojnë në Gjermani, vim për vizit, ne i ftojmë të vinë këtu, bashkojmë i gjithë bashkë dhe i japim edhe gjithë shqiptarëve një mesazh pozitiv. Shumë faleminderit. Po mbi gjitha një mesazh të bashkimit ton, edhe nuk duhet t'ja lejoj maskut që mos ta mendoj që gjithë shqiptarët janë vëllezër dhe motra. Po patjetër, patjetër. Respektojmë edhe kur është e nevojshme i japim dorën. Po faleminderit. Nga këto kemi jetuar, po 18 vite resht. Te kjo që shikon ti këtu. Falë Zotit. Po, falinderit shumë. Këti buri, Elvisit. Po, falinderit shumë. Stafi ti, shëqatës. Po. Që jën ka kry një punë shumë të mirë. Shëqata ka emrë dhe shumë të mirë. Po, po. Shqiptari për shqiptarët. Po, shumë emrë i bukur. E ceki për parën, jëm shqiptar, vinë nga Kosova, për mu jenë shqiptarët një gjithë nje. Po, falinderit shumë. Jetojnë prendim,
tjetë ta shof shpinëre, falë Zotit, aty në që ju kanë ndimu, sot largohin nga këtu, se me të vërtjetë pas kanë qenë sdo ata, gjenja shumë keqë. Shumë keqë. Atër nga sot, ku dhe gjitha këtu, ta presim Elvisin, së këmë parë shpitrë e akoma. Ju para, dhe një gjithë bashkë dhe shumë të shkëmë të shofim. Pa tjetër. Dhe Eltela, ne duhem që gjithë jetën, inshallah, ju kaloni me gëzime. Faleminderit shumë. Ju falenderojmë. Mërzimi janë kemisë që kanë ardhur. Edhe ne kemi, si e kemi, respektojmë mikun. Po, patjetër. Kështu që Çelcat, do t'ju uroj këtë djalë që juve urini shpinëre. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Urno, shpinëre. Ta gëzoni. Motër për e shta gëzosh me konki. Shalë e gëzosh zëllati prej sotit. Prej sotit, fillonin një jetë. Falenderit zëllati, unë dëmovë dhe juve. Falenderit shumë. Se me për tjetë pasi pa e keqë. Shumë keqë jemi jetuar. Ullu një. Falenderit një gjithë dhe po hullu. Më këmë pëlqen. Shumë bukur. Ashtë dhe është kontrolor cilësit, ka orë me po cilësit në nëktimit. E kena pru prea në, po së të fatë. Prea në kena orë, po. Takë zoni. Falenderit. Ardi këshu jetoj, shumica e shtresës mes më shumë. Është një shpi normale si që jetojnë gjithë. Si që jetojnë nivelli mësatarë, mos tem që i pjesë jetojnë dhe vedu me i dhomë i guzhinë, kërse kjo është ty dhomë i guzhinë për shkak se kënë dhomën e vetë dhe fëmijët. A vëdiu erdi që erdi mikë me në takuni në Tiranë dhe tha, mërë një dhe mu, tha njëherë të shofë, tha, edhe hojë atë, jo dyshimin, po më ore tha, ato shpijet tha, i keni tha me ta mamë, tha që i dhuroni tha, po keni ban një, edhe lëvizni me rota, që o një kërë këtë dhe atyre. Po në duke në shpijet i sëj, zbesote, abdu, pa, o të vio s'ka, tha. Edhe përgjegja ishte, sa, e kemi në dërmen, e kemi në plan, të dërzojmë një shpij e jam e njërë. Nuk është problemi vetëm një dhurimi të shpijës, në vëdhamë. Kër kemi mendu t'i bëjmë të gjëra, ka qenë qëllimi pak më i gjërë se sa kaqë. Që e tha zëtëria, një nga qëllimet është kjo gjë mrekullueshme që ka ndodhë, që familje nga Kosova, shqiptarë të ndashur, po që jetojnë në Gjermani, kanë ardhë, dhe kanë lënë çdo punë, duke pas se punët i kanë shumë kërkume, dhe kjo është ajo shina e madhe e asaj që duam që gjithë shqiptarët, kudo që jetojnë, të jemi bashkë dhe kjo ndjenjë e shqiptarisë, e abdetarisë. Të ekzistojë gjithmonë edhe të vijë duke u shtu. Du t'i shtojë kësaj mërgimi ka lindë në Gjermani. Po kjo me kulturën që i ka dhonë familja, prindin, babaj dhe nana. A i fletë Shqipën ju është e patë vetë, se sa mirë, po atë dhe dashuria që ka është shumë e madhe. Dhe ka bojë që të vite Kosovë, të vite Shqipëri, gjithmonë sa herë vinë
Ka pas rast ka marr gjerman, i ka thon hajde ta tregoj shqiptarin e madhe. Shoktën në Kosovë, në Shqipëri, shokët që i ka gjerman se ka lindë atje. Do të thonë shisa gjë e bukur që ne duam ta instalojmë se ka disa prindër që nga herë nuk e japin theksin kaq shumë dhe fëmijët nuk e flasin më shqipet ose e kanë harruar, nuk vinë më për vizitë në shqiptari. Edhe ka humbur kjo. Pra do të thonë qëllimet e asaj që kemi dëshirë të bëjmë nuk është vetëm durimi në shtëpi, në fakt është gjë shumë e madhe, por edhe dashuria ndër shqiptar. Mos e harrojmë, Zoti na e ka bërë monet shqiptarin. Kemi vujt shumë në të kaluar. Por që ka ardhur një kohë e hartë që ne sot jo që se kemi më atë problem që kemi pas përpara, ose se kemi aq dukshëm, po sot ne bëjmë bashkime të mëdha. Edhe ne jemi shkëput nga të gjitha anët, kemi ardhur në fshatin këtu që për hir të vërtetës është larg, po kjo s'na ka ndaluar, kjo s'na ka ndaluar. Mtelën që neve të vim, faleminderit shumë. E para të bëjmë dhurimin e shtëpisë, po e dyta të shkëmbim dashurinë shqiptare. Jo pa qëllim, ja dash mërgimit çelsin që t'ja ujë të juve. Po e faleminderit shumë faleminderit. Pse kush është qëllimi? Gjithmonë e themi edhe në emision që babai dhe nana si dielli dhe hëna. Po është vërtet. Tani këtu do zbulojmë mërgim një të vërtetë. Që ti ndoshta e ke hetuar pak kur t'i dhashëm qelsa, dhe dojë të gjësht sakte një. Ardhja e Abdiut, pa? Edhe djalit mërkimit, edhe e vlajt, edhe miku ton, nga Durrësi që është i Shqipëris, pa? Nuk ka qenë rastishme. Pa? Ti e në tela është bo prezent lajmi jotë, pa? Kur u pasqyru edhe nga në rjetet sociale, po edhe në media tjera, Zotni Abdiu i ka pikur lot nga sytë, edhe i ka qajt zemrë dhe shpirti. Falenderoj shumë. Ka marr mikun që kanë nga Durrësi, kanë ardhur, kanë bërë një ndim të shpejtë edhe të vogël, por ka thonë që kjo familje unë do bëj më shumë. Tamam, unë falenderoj shumë. Dhe çka ka bërë? Ka dashur që kjo shtëpi e re t'u bënte për ju dhe ka dashur që edhe ju të gëzoni si gjithë shqiptarët e tjerë. Tani, përveç kësaj, ka pas një qëllim tjetër. Qëllim tjetër ka pasë që atë që duhet të ketë çdo familje shqiptare, duhet të ketë çdo baba dhe çdo nënë, që një mirësi edhe një lot që i del nga shpirti, don t'ja transmitoj dhe fëmijëve të vetë. Por, nuk i ka tregu mërgimit derin këtë moment që këte shpia ka bua Abdiu vetë, por ne e bom pak shtu si surprizë, ajte se do shkojmë për vizitë, po këte shpia ka bua të zotri, zotri është për bleftë, edhe djali, edhe një herë djali për ashtë ashtë vajtim. Lando, e po tëmë që ka në vla, i shqiptarë jo, një lërumi Kosovës, jeton Gjermani. Nuk ka pytë mërbur, ka pa rastin, ka pa halin, ka pa problemin, i ka pas mundësit, e nuk ka mendu dy herë për shqiptarëneve. Jemi lidhë që atë herën, ka thonë, zotri, mos të lutën, ndalë këtu, duhe që kjo familje të keqpi. Se ka dëgju vla, i dashur që ti, i bëj veprim të nëzitushë. Të bëjmë veprim që unë i them gjithë shqiptarëve që mos ta çojnë më ndërmend. Lamt nuk është sjellje të bëjë njeriu vetë vrasje. Shqiptari, edhe shqiptarja vllai dhe motra jonë, që jeton Shqiptaria apo kudo që jeton, duhet gjej forca ta përballoj jetën. Duhet gjej forca i nderuar që të vazhdoj jetën. Ja si vjen, ti sot bëhesh me shtëpi shumë të mirë, shtëpi të gjerë, dy dhoma i kuzhinë dhe fillon një integrim tjetër. Jo që të shef Zoti, po vin miq nga Gjermania, nga Kosova. Vim la të gjithë nga Tirana. Pse? Se je shqiptar jo, një vëllë jo. Entejla është motra jo. Fëmijët e tu janë fëmijët tonë, janë shqiptarët tonë. Dhe këtu vërtetohet dashuria për shqiptarinë, po ti vëllë duhet të atish i gjoj që e kalove atë sprovë dhe le t'i themi gjithë shqiptarët dhe vlerësojnë një jetën, vetëvrasja nuk është zgjidhje. Unë e kuptoj që në ato qaste ke qenë me shqirësi, po ja që ka vlezër të mirë. Ja që ka shqiptar të mirë që pamë në këtë familje. Edhe që jetë të ashtoj para jush, nëse ka mundësi, besimin të këzotës për me hubë kur, Zotin nuk është i bonë, kur për ka kanë, shpresa vdese fundit të vëjnë, të tëtë besimin. Në një të ashtë përkom dëshirë këtu në prezent gjithëve, që unë jam nuk e ka ditë në këtë moment, vazë vlajë, arsyeja pse unë ja dhash djalit sot, ose i thash Elvisit, jep ja djalit qelsin që ja vëdhëron. Ne jemi prind shumica këtu.
çka kemi dëshirë në prind për fëmin tonë, të mirat e tona t'i marë. Lëvizë t'i kom të regu, nuk është rast i parë. Ka darë Zotin ka jepë mundësi, falenderoj shumë, kom një familje të shnosh, po dhe kom punën mirë, falenderoj nuk kanë kohëm. Dëshira ime është, dëshira ime është, që fëmija mi t'i marën të mirat e mija. Do të thotë, mërgjim ba, më prezent gjithëve, besoj e din jenë gjarje. Humanizmi është gjerë ma mira. Biznesi është, nesë është sështë. Po humanizmi është një diçka. Kemi bërë sot me ndoj një punë të mirë, po shife, po të loja ma në prezent gjithëve, hec hapav të babes edhe të mames, që edhe ti, se nesër nuk jam unë, po ti të vazhdo shketë rrugë. E di që ka shumë mërgim shqiptarë. Nuk po thëmë Kosovarë, Trojqia, po shqiptarën për gjithësi jemi një, si thefi. I ftoj gjitha ta vlazën, det kontribojnë. Së di shumë me thëmë, shumë e bukur. Ishte shumë vështirë këto jetë. Shumë. Sigurisht. Zotë më shpëndërë gjithë. Ja, më falim dhe jetë shumë. Ta shofim i qik shpinë, kontrolore cilësis. Shofim, kontrolore cilësis. Për zotit tash, hine në shpi të re, ta gëzojt, ndima juaj, puna juaj, palos, me të i përnu, me stafin e juaj, shala veç vazhdoni, besoj që kemi me përnu sa ma shumë shqiptarët bashk, bashkohemi bashk, i hekim këto familje për ty në kushtëve, kjo është gjaja ma mija. Unë besoj kombindjet bloqë, ju të përnoni, su kërë keni të lu, su kërë keni të përnu,
nuk do të ndali ka erdhë hetë një keq, po jeni ka kry një punë mrekullueshme. Dobija është shumë më e madhe se sa sakrificë. Sigurisht, nuk diskutohet. Por ti ke bosh shumë herë mirë, ka ndjenjë më të madhe se sa kënaqësia kur hyj që për uroni shpinë. Beso. Le të tjerët me jetu në dritë kur ishin në shpinë. Një ta thëmë, beso, nuk është hera parë, kam fillu moti me ndimua, me humanizëm, e thë. Po, me ndërët jetë ko ka knashësi, su ko është sonë. Ata që jetë drejtë, si ku më the, avri, ne kemi dëshirë më arfu. Kujtohet? Ishtë farë ndjenje kam sonë. Kujtohet, se ti s'ket ashtë marë. E përjetova me sytë e mi, ishë knashësi, si nuk po mëshë me shku. Edhe vetë shqiptarët kanë nevoj me e po të materializu me fizikisht pusha bëmjërësi. Sigurisht. Sepse kur qofin këshurët kanë shemë u gjalla, kupton? Kur se është shumë e mëjnë, ama kushe di kush mund t'jeni. Ka thoni fjallë të madhe siti, si ishe siti që thamë përmua vjeti? Unë që të punë thamë fjallë të madhe, a visë ko hajde të shumë. Thuaj prapë për sriti. Që e pra ku e ki herojnë, që? Kjo është herojnë.